Ndërkohë që Kongresi Arzakonshëm i Partisë Socialiste vion, jemi përsëri në panelin e dytë, është Ministri i Ekonomisë dhe Financave në këto momente Ervin Mete. Ndjekim. Evropës në Shqipëri dhe për Shqipërinë si Evropa e Ballkanit. Ekonomia shqiptare ndodhet sot në një moment mirë dhe ne praktikisht po hyjmë në një fazë të re zhvillimi. Synimi është që këtë moment mirë ekonomik, reflektuar edhe në buxhetin e vitit të ardhshëm, ta përkthejmë në mirëqenie të shtuar për qytetarët. Vitin e ardhshëm presim të kemi më shumë se sa dyfishim të GDP-së në raport me 10 vjet më parë. Pra më shumë se sa dyfishim të prodhimit brendshëm bruto në raport me 1 dekadë më parë, gjë që do të përkthehet në më shumë të ardhura për frym, më shumë mundësi zhvillimi dhe mundësi më të mira për punësim cilësor. Në të njëjtën kohë, buxheti i vitit të ardhshëm, këtë rritje ekonomike e përkthen në investime publike, si ato që u prezantuan këtu, në financim të reformave të rëndësishme, si që ishte reforma në drejtësi për cilën dyfishohet buxheti në raport me vitin 2016 kur filloi kjo reformë, duke e quar financimin për sektorin e drejtësisë në mbi 260 milion euro vitin e ardhshëm, ashtu si që financohet arsimi, shëndetësia, mbrojtja, që arrin për herë të parë në 2% të prodhimit brendshëm bruto, po ashtu dhe pushteti vendor për cilin dyfishohet buxheti në raport me momentin e nisjes së reformës administrativo-territoriale. E bëjmë këtë duke arritur në të njëjtën kohë të ulim borxhin publik nën 60% pas afro 13 vitesh. Çka rrit aftësinë tonë për akses në tregje financiare dhe financim të mtejshëm të reforma. Siç e dini, së fundmi dolëm nga lista gri dhe kemi marrë vlerësime pozitive nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, nga Banka Botërore dhe nga Agjenci Vlerësimi Prestigjioze si Standard & Poor's, që jo vetëm vlerësime që jo vetëm ndikojnë reputacionin dhe imazhin e vendit, por përmirësojnë klimën e biznesit dhe lehtësojnë edhe transaksionet financiare dhe bankare. Kemi një moment të mirë ekonomik që po përkthehet dhe synojmë të përkthehet edhe më shumë në punësim. Aktualisht, kemi një nga shkallët më të ulta historike të papunësisë dhe po shohim rritje të punësimit. Vitin tjetër, do të avancojmë në mënyrë domethënëse me reformën e rritjes së pagave, duke arritur që prej mesit të vitit 2024, pra duke arritur para kohe, objektivin e një pagë mesatare 900 euro në sektorin publikë.